Nuk është një postulat për krimin në Shqipëri, është një postulat për gjithë botën, atje ku ekziston krimi, atje ku ekziston edhe mafia. Jetë gjatë është ai që di të bëjë aleanca. Në të kundërt, jeta jote është e shkurtër. Si në pjesën më të madhe të botës, edhe në Shqipëri ka një përdorim të fryrë dhe jo korrekt të termit mafia. Në Shqipëri jo vetëm një rrjet i vogël apo një familje me bazë në krim shpesh quhet mafia, por termi përdoret gjithashtu për të përshkruar format më të ndryshme të një krimi. Në Shqipëri ka mafia prokurimesh, mafia të kujdesit shëndetësor, mafia futbolli, mafia konkurrencës publike, mafia ushqimit, mafia e drogës, mafia e falsifikimit e një sër mafiash të tjera, gjë e cila e bën qesharak në mendjen e opinionit publik gjithçka. Në Shqipëri ndonjëherë gjithashtu flitet me një kuptim më të gjerë çdo gjë si mafia për t'u referuar situatave të palishmërisë ose korrupsionit përhapur të lidhur edhe me aktivitetet e lobeve të biznesmenëve apo grupeve të lidhura politik-biznes. Ky ballëk i termit mafia, i cili përfshin fenomene të ndryshme që nuk kanë asnjë lidhje me krimin e organizuar modern, paraqet një pengesë për një kuptim të sakt shkencor të krimit shqiptar. Për këtë arsye, dhe pavarësisht divergjencave, besohet se termi mafia nuk mund të përdoret në një kuptim të gjerë si sinonimi një organizate specifike kriminale, as duke ju referuar aktiviteteve të kryera nga një klan i caktuar. Po t'i rikthehemi në përdorimin e tij origjinal, kufizuar si sinonim i krimit organizuar siçilian, do të kuptojnë që shumë shpejt do të jemi afër saj kur grupet krijojnë alianca. Këto të fundit do të jenë më pas të pashmangshme për t'u shkatruar nga organet ligjis patuese. Deri më tani në Shqipëri ka një problem me aleancat e saj në krim, që do të krijonin kryesisht një formë të pandëshkueshme. Ekspertët mendojnë se për shkak të unit të zhvilluar tek të gjitha ata që drejtojnë një rrjet kriminal të caktuar, kjo i ka ndalur të gjithë për të krijuar një formë të tillë. Kur në Shqipëri janë krijuar alianca për shkak të një zhvillimi të caktuar në krimin e organizuar, ato janë dukur të vinë si forma të patjetërsueshme, të frikshme dhe të forta, aq sa askush nuk ka mundur dot t'i luftojë. Përkundrazi, kur në një moment shteti i ka gjetur me armiqësi me njëra tjetrën, e ka patur shumë të thjeshtë për t'i dërguar në burg. Në Shqipëri më jetë gjati, historikisht ka qenë personi i cili ka ditur të bëj aleancat e tij. Ai që nuk ka bërë shumë armiq, ai që në vetvete ka arritur t'i shpëtoj atentateve. Podra lidhe strategjik. Shqiptarët, mbase janë ndër kombet e pakta, që ndryshojnë në mënyrën se si duan t'i drejtojnë rrjetet e tyre kriminale. Uni i tyre është i jashtëzakonshëm. Ata duan të vendosin për çdo gjë në territore të tëra ku mendojnë se kanë pushtetin e tyre. Edhe agjencitë ndërkombëtare në botë që bëjnë ulumtime mbi krimin e organizuar e cilësojnë Ballkanin veçantë për shkak të mënyrës ndryshe si operon krimi. Në të gjitha raportet flitet për grupe të panumërta, etnikisht rivale në rajon, por që punojnë së bashku në krim për një qëllim të përbashkët.
Në ndryshim me vendet e tjera europiane, perandoria e kriminalëve të organizuar përdor një nxitje më pashkohore vetëm në Ballkan. Motivin? Paran. Për sipërmarrje të tilla si kontrabanda, shitja e narkotikëve, trafikimi grave për seks dhe lëvizja e mallrave kontraband përtej kufive. Zakonisht krimi i organizuar në Ballkan, me një ironi të gjithë konsiderojnë si sallata shopska, që është e njohur në gjuhët bullgare, maqedone dhe serbe. Shopska salata kroatisht apo rumanisht e njohur edhe në greqisht, ndërsa në Shqip quhet sallat fshati. Kjo është sallata e ftohtë e popularizuar në të gjithë Ballkanin. Ka një arsye për këtë sipas ekspertëve tuaj. Në kohët e varfërisë së përhapur, rrënojave fizike dhe sociale të lëna nga një seri luftrash civile dhe qeverive diktatoriale, perandoria kriminale është ngritur për të bërë industria më e madhe në rajon. Ajo nuk rregullohet nga strukturat tradicionale të pushtetit, por nga rrjete multietnike të shefave, transportuesve, tregtarëve dhe zbatuesve. Mjetet nuk janë shumë modern, janë celular, kamion të mëdhenj, furgon, autobuz, makina të shpejta, varka. Kryesisht, krimi i organizuar në Ballkan varet vetëm nga partneriteti i tyre i gatshëm në polici, dogan, roje kufitare, gjyqësor dhe në fund të fundit klasa politike. Historikisht në Ballkan ka patur gjithmonë kontraband dhe banditizëm të festuar shpesh në këngë dhe legjenda si në pralla me hajdut. Hajdutët dikur nuk konsideroheshin automatikisht antisocial, sidomos nga njerëzit e thjeshtë. Banditizmi i mbijetoi edhe në kohën e sundimit komunist. Trafikimi narkotikve nga fushat e lulkuqes në Afganistan përmes Europës juglindore lulzoi atëre në nudheqen e sipërmarrësve kryesisht turq. Me rënjen e regjimeve komuniste në vitin 1989-1991 dhe me të dhe me rënjen e mbrojtjeve dhe kontrolleve të forta kufitare, si dhe me kolapsin virtual të forcave policore dhe madje të çdo autoriteti qendror, i gjithë rajoni u hap për para forcave të palishmërisë. Në të vërtetë organizatat kriminale bashkëpunuan jo vetëm politikanët, por edhe zyrtarët të zbatimit të ligjit. To u nxitën nga kolapsi i njëkohshëm i ekonomive ballkanike, rrënimi ndërmarrjeve industriale, si pasoj papunësia masive dhe krijimi një klase burrash dhe grash të dëshpëruar. Të gjitha këto faktorë ushqyen botën e krimit në lulzim. Aktivitetet e saj u rritën shumë nga shpërthimi luftrave civile që sollën rënien e Jugosllavisë, luftimet në Sloveni dhe Kroaci në 1991, përhapja në Bosnjë nga 92-shi deri në 95-ën, prishja e autoritetit shtetëror në Shqipëri në 97-ën, shpërthimi më pas i luftimeve në Kosovë dhe problemeve në Serbinë Jugore dhe Maqedoni. Të gjitha këto kontribuan në një anarki në cilën lulzon vetëm krimi i organizuar. Përparësitë e elementëve kriminal ju shtua fakti se autoritetet e zbatimit të ligjit, edhe nëse donin të luftonin trafikun e ri ndërkufitar, nuk kishin mjaft teknika dhe teknologji moderne. Rasti i Shqipërisë është më i përmendur i prej tyre. Kur deri në vitin 2003 një policë për të kryer kontrolle kishte vetëm një palpranga dhe një elektrik dore dhe asnjë më tepër për të luftuar një krim të organizuar në lulëzim. Ajo që do të shpjegojmë më poshtë lidhet me faktin se sa të rrezikshëm janë shqiptarët kur bëjnë pjesë në një krim transnacional, pra kur lidhen në një aleancë me organizata të tjera kriminale të huaja, dhe sa të dobët janë në Shqipëri kur nuk kanë asnjë aleancë me rrjetet kriminale të tjera. Shkojmë në një vrasje të ndodhur pak ditë më parë në Fushkruj. Policia mendon që gjithçka ishte një ngjizje e disa aleancave midis rrjeteve kriminale, kryesisht në veri të vendit. Rishojmë edhe njërë tjetër në detaje vrasjen e Fushkrujës e Gentian Betjas. Policia ende nuk ka arritur të dalë në përfundimin se kush ishin vrasësit fizik të tij, por ka një ide të qartë për porositësit dhe ndimësit. Fushkruja për policin ka qenë gjithmonë një vend i pagoditur, dhe kjo ka të bëjë më së shumti me aleancën që grupet kriminale atje kanë me njëra tjetrën. Një aleancë e bërë publike ku të gjithë nuk i shkaktojnë dëme njëri tjetrit, përkundrazi, bashkëpunojnë në çdo moment. Kjo aleancë tashmë është prishur dhe kishte më shumë se dy dekada që ekzistonte. Ajo në një moment nuk ekzistonte vetëm për shkak të gjakmarrjeve brenda zonës. Këto kanë qenë të shpeshta,
por askush prej tyre nuk ndikonte në to, por ka një pakt midis grupeve aty, që nuk i frenon ata në asnjë moment që të kryejnë krimet të tjera që nuk lidhen me zonën, por jashtë saj kryesisht me pagesë, pa ndërhyrë në asmërit brënda fushkrujës, të cilat në ndonjë moment kanë shkuar edhe me vite. Por sot nuk po analizojmë historitë që rrjedhin nga gjakmarja, por historitë që i përkasin krimit të organizuar, në të cilat zona njihet kryesisht për dy prej tyre, trafik droge dhe vrasje me pagesë. Për sa i përket trafikut të drogës, kryesisht në kanabis sativa, të gjithë grupet e ndihmojnë njëra tjetrën gjatë organizimit për sa i përket rritjes së bimës së kanabis sativës. Edhe pse droga ka më shumë përplasje për sa i përket korridoreve, në këtë zonë askush nuk i jep informacion shtetit dhe askush nuk ja sulmon parcelën tjetrit. Të gjithë ecin me iden secili sa të mundet. Për sa i përket grupeve të vrasjeve me pagesë, edhe në këtë kategori të krimit, ata bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe kanë një aleancë ku kërkojnë mjete dhe sigurimin e kushteve për të kryer vrasje nga njëri tjetri e situata të tjera që rrjedhin prej tyre. Ata nuk dekonspirojnë asnjëherë. E konsiderojnë më së shumti biznes. Edhe kur nuhasin se kush mund ta ketë bërë një krim të tillë, nuk japin asnjëherë informacion. Çdo gjë që ndodh mbetet në zonë. Të gjitha raportet u prishën me zhdukjen e Enver Stafukës. Kjo krijoi një përçarje të madhe dhe një ndarje mes grupeve. Arsyet askush nuk i di të sakta dhe as pse shkuan drejt përçarjes, por që një gjë e tillë ka ndodhur, të gjitha provat e tregojnë qartë. Në fshatrat e fushkrujës nuk mund kryesh asnjëherë një vrasje nëse nuk ke brenda tyre një ndihmës qeshti zonës, i cili do t'jap përkohësisht një banesë për të qëndruar ose një automjet të gatshëm për të dalë nga këto fshatra. Kështu ndodhi edhe me Gantian Betjan. Ky i fundit, edhe pse ishte pjesëtar me të gjithë i dyshuar në disa ekzekutime, pranoi të ishte një shënjestër e lëvizshme dhe të mos bëhej një bashkëpunëtor i shtetit shqiptar, edhe pse ju ofrua një identitet i ri së bashku me familjen drejt një vendi të BE-s ose Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por ai refuzoi të dyja. Arrestimet e fundit të policisë ndodhen sërish brenda në zonë, duke treguar se vrasja nuk mund të kryej pa një bazë brenda fshatit, gjë që më parë nuk ndodhte për vrasës të cilët nuk i përkasin fushkrujës. Kjo ndihmë është dhënë edhe më parë, por vetëm në raste gjakmarjeje. Një vrasës me pagesë që nuk është banor i zonës nuk merr asnjëherë përsipër të kryej vrasje në këtë territor. Të radhë, ai ishte i sigurt që nuk do të frenohej nga askush. Alianca e vjetër është prishur, por është krijuar një aleancë e re që nuk lidhet me vend banimin. Por e gjitha kjo me një alibi të fortë. Të gjithë krerët e rrjeteve ishin larguar nga zona jashtë Shqipërisë për të mos lënë asnjë gjurmë. Alianca mendohet të ketë qenë aq e gjerë në këtë ekzekutim sa askush nuk mund të kuptoj se kush e shkaktoi vrasjen. Në historinë e mafias dhe të krimit është provuar shpeshherë që kush nuk ka ditur të bëj aleancë ka përfunduar keq. E kush më mirë se historia e familjeve mafioze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i ka dhënë gjithë botës një mësim të mirë. Çdo të thot një aleancë në krimin e organizuar që vërtet do të ishte një problem thelbësor për çdo shoqëri. Një aleancë si 5 familje kryesore mafioze të qytetit të New Yorkut: Gambino, Lucchese, Genovese, Bonanno dhe Colombo. Mafia italo-amerikane ka dominuar prej kohësh krimin e organizuar në Shtetet e Bashkuara. Çdo familje kriminale ka territorin e saj dhe vepron në mënyrë të pavarur, ndërsa koordinimi mbarkombëtar mbikëqyret nga komisioni, i cili përbëhet nga boset e secilës prej familjeve më të fortë. Çdo kush në këto momente mund të imagjinojë se nëse 5 organizata më të mëdha në vend do kishin një formë të tillë drejtimi, ose mund të imagjinosh edhe qytetin më të vogël në Shqipëri, ku 5 rrjete sado të vogla të bashkunonin me njëra tjetrën. Kjo do të sillte një rend publik më të sigurt, pa shumë krime të rënda, por në një prishje balancash do të sillte një luftë të vërtet njësoj si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumica e aktiviteteve të mafias njërkese përmbajnë në verilindjen e SBA-s dhe Chicago dhe vazhdojnë të dominojnë krimin e organizuar në SBA pavarësisht nga një numër i madh në rritje i grupeve të tjera të krimit. Po të imagjinonim në një moment, sikur 5 grupet aktuale
që kontrollojnë më së shumti krimin në Shqipëri, të kishin një aleancë me njëri tjetrin, atëherë policia dhe shteti do të ishte i pafuqishëm përballë tyre. Por për fat të mirë, një gjë e tillë ekziston vetëm në majat e piramidave të kësaj organizate në botë. Dikur ato kishin një aleancë të brisht në vitet 1930, dhe kur filloi gjakterdhja, askush nuk mund ta ndalë. Më pas një gjë e tillë u përsërit sërish dhe rrugët u mbushën vetëm me të vrarë. Kulmin e mafias kishte të paktën 26 qytete rreth Shteteve të Bashkuara me familjen Cosa Nostra, më shumë të tepër deg dhe bashkëpunëtor në qytete të tjera. Por lufta e autoriteteve vendase për një kohë të gjatë e bëri që familjet mafioze të New Yorkut të dobësoheshin pothuajse fare dhe tashmë kontrollojnë më pak tregje. Por bashkimi i organizatave me njëra tjetrën sjell fuqinë e madhe të krimit. Dhe fatmirësisht në këtë pikë Shqipëria është e mbrojtur, por pikërisht për mënyrën e dominimit të një personi të caktuar në rrjetin e tij. Askush nuk donte që të drejtohet nga më lart, përderisa në një moment rrjeti i tij funksionon, derisa në një operacion policor shkatrohet i gjithë. Ajo që të bie në sy është se në Shqipëri kanë mësuar si funksionon mënyra mafioze për shkak të operimit për shumë vite në treg, dhe kjo sjell disa problematika. Mafia përfshihet në shumë industri. Një nga fitimet e mëdha për mafian amerikane ishte nëpërmjet mashtrimit me taksat e gazit. Ata krijuan skema për të mbajtur paratë që u detyroheshin në taksa pas shitjes së naftës me shumicë prej miliona dollarësh. Kjo i lejoi të shisnin më shumë benzinë me çmime edhe më tulta. Kjo taktik u ndoq edhe në shumë biznese të tjera, që i ndihmoi të rriteshin në fuqi dhe në ndikim në shumë qytete me sindikata të mëdha. Shumë anëtarë të mafias u regjistruan në sindikata, madje u bën drejtues të tyre. Në Shqipëri, kjo formë duket si e largët, por në fakt ka copëza të saj që ndihen prezente. Grupet kriminale gjithmonë më tepër duan të bëhen të lishme dhe tentojnë gjithmonë më shumë tenderat publik. Kjo është e vetmja formë që do t'i fusë ata në legitimitet. Dhe pikërisht në këto kohë, SPAK është duke hetuar këto lidhje për t'i shkëputur ndërsa është sekuestruar miliona euro pasuritë të tyre. Në këtë lloj forme, organizatat mafioze në Shqipëri kanë bashkëpunuar disa herë vetëm për trafikun e drogës, por për fat të mirë janë përplasur më një herë duke mos krijuar dot një aleancë të qëndrueshme. E në një debat për zhdukjen apo jo, apo qenien gjallë të një ndër personazheve që ka drejtuar krimin e organizuar në Shqipëri, hyjmë në një analizë. Cilat ishin aleancat e tij në krim dhe cilat ishin përplasjet e tij kryesore? Marim në analizë tashmë zhdukjen e Ervis Martinajt, atë që në fakt mbizotroi tregun e krimit në Shqipëri në bazë të aleancave që dinte të krijonte me të gjithë, por që policia tashmë dyshon se po në bazë të këtyre aleancave erdhi edhe zhdukja e tij. Policia aktualisht e ka të vështirë gjetjen e një prove për të vërtetuar vdekjen e tij. Tentativë pas tentative, ajo vazhdon të mendoj se mund të arrijë një gjë të tillë së shpejti, por kjo është një çështje hetimit të saj për këtë vrasje. Mbetemi në temën e emisionit tonë, atë të krijimit aleancave në krim dhe mbizotrimit me gjithë strukturën e krimit organizuar në Shqipëri. Martinaj është i vetmi që dinte të respektonte çdo rrjet tjetër kriminal të zgjeruar në rrethe të ndryshme të vendit, por asnjëherë nuk krijonte konflikt të hapur me ta deri në momentin që bindej se mund të ishte një rrjet i copëzuar. Fakti që kishte më shumë para kesh në dorë ishte arsyeja e qenies së tij në maj. Mirë po, përfshirja e ti në shumë dyshime për ekzekutime i ktheu në një moment grupet e goditura prej ti në një leancë më vete. Duket sigur të vetmit që ishin në përplasje me të ishin vlezërit Duka, por në fakt, rrjeti i tyre ishte më i gjerë. Në momente të tilla, të gjithë bashkë ata që janë goditur prej një strukture të vetme, kanë dhënë prova edhe më parë në Shqipëri se janë bashkuar për të goditur rivalin e tyre. Policia e ka të paqartë, por edhe vetë strukturat e tjera të krimit e kanë të paqartë se kush e kreu këtë zhdukje. Goditjet e një pasnjërshme që mori rrjeti i tij nuk ishin një rastësi se si u ndërtuan, edhe në mënyrën si njihet krimi i organizuar në Shqipëri.
ishte shumë e vështirë që pas të gjitha sulmeve të ishin vetëm dy vlezrit, të cilët aktualisht akuzohen vetëm për një prej tyre, vrasjen e Santiago Malkus. Më pas u ekzekutuan dhe 6 antar të tjerë të kësaj organizatë, për cilat policia nuk ka një dyshim konkret se nga ku mund kenë ardhur si krime. Të gjitha këto vrasje nuk mendohen se ishin vetëm për qëllime aktmarrje, të vetëm dy personave, por një presion i fortë i disa prej tyre ndaj një organizate që deri në atë kohë kishte ushtruar dhunë dhe konflikte me armë me një sër rivalësh. Deri në momentin e nisjes së kësaj aleance të fshehur, Martinaj nuk ushtronte ndonjë presion ndaj policisë, përkundrazi. Sipas të dhënave, ai zbatonte linjat e veta më intensive duke mbajtur afër drejtues të saj dhe duke siguruar financa për ta. Martina ishte ai që kujdesshëm me krimin e aleancave, sa asnjëherë edhe në zonën e fushkuqes, ku kishte bazën e tij, nuk krijonte problematika për të tërhequr rreth vetes luftë në zona ku edhe rrethoi. Përkundrazi, krijonte aleanca ndërsa ushtronte presion të vazhdueshëm, kryesisht në kryeqytet dhe në rrjetet të vogla, në qytete të tjera të vendit, por pikërisht kur bindej që ata nuk kishin bazat forta. Ka një dallim midis tipologjisë kriminale të krimit të organizuar dhe atij të një bashkimi kriminal të thjesht vetëm për një operacion siç e kryente Martinaj. Bashkimi kriminal ka një ashpërsi të madhe të krimeve, që hyn në qëllimin e grupit në krahasim me ato të shoqatave kriminale. Janë dy gjëra krejt të ndryshme që në fakt askush nuk mund t'i jap një përgjigje. Në bashkim, një bashkim për një qëllim të caktuar që ndodh shpesh në Shqipëri, nuk do të thotë detyrimisht aleancë. Në krim ka përplasje. Në krim ka vrasje. Në krim ka rival. Fundja, kjo është historia edhe e globit. Edhe ndarja e shteteve në botë është pothuajse e gjithë. Kjo është një miniatur e një lufte siç mund të ndodhi në jetën reale të popujve në botë. Të gjithë bëjmë një pyetje. Pse në Perëndim të gjithë shqiptarët konsiderohen të rrezikshëm në mënyrën e tyre të trafikut dhe kanë organizata të forta, të pa gjurmueshme ndonjëherë? Edhe pse në Shqipëri ata nuk janë të fortë, por bazën e kanë në njohjet e tyre politike apo në gjyqësor? Ka një shpjegim faktik për një gjë të tillë. Në fillim zvicerianët, më pas italianët dhe francezët, pas viteve 2000 gjermanët dhe së fundmi britanikët, vunë re se aktivitetet kriminale, kryesisht shqiptare, po preknin shoqëritë të themeluara të Europës perëndimore. Të gjitha këto vende publikuan me shpejtësi vlerësime të zbatimit të ligjit duke argumentuar si një progres të jashtëzakonshëm, po merrnin bandat kryesisht shqiptare. Interpoli, i ndjekur edhe nga Agjencia Amerikane për Zbatimin e Drogës, gjithashtu ngriti paralajmërime për rritjen e bandave shqiptare që trafikonin fillimisht heroin, skllave seksi, kontraband dhe sasi të mëdha armësh. Shqetësimi i madh ishte se nuk ishin vetëm shqiptarë të përfshirë në këto aktivitete. Ata kishin aleancë me grupe të fuqishme të huaja. Në këto pika, gazetarët e huaj, kryesisht të mediave më prestigjioze në botë, filluan të vizitonin Shqipërinë për të gjetur diçka më të fortë në burim, por nuk arrinin dot në gjetje të sakta për një arsye. Shqiptarët krimin në Shqipëri e kryen hapur sepse kanë aleanca dhe ndryshe janë në vendet e Bashkimit Evropian. Askush nuk mund të kuptojë se si një shqiptar ndryshe zhvillon dhe jeton në vendin e tij dhe ndryshe jashtë kufive. Marrim shembullin më të thjeshtë dhe më tipik. Një trafikant në Shqipëri nuk ka as problemin më të vogël që në vozitje me një automjet brenda territorit shqiptar të marr gjoba administrative për shpejtësi sa të doj, sepse nuk ka asnjë problem të paguaj dhe se si nuk merr asnjë gjobë administrative në një vend të BE-s. Në pjesën më të madhe rrëfimet e publikuara të krimit organizuar, në të gjitha shkrimet jashtë Shqipërisë, kanë prirje të jenë të shkurtra dhe të kufizuara për lloj sipërmarrje kriminale dhe në asnjë prej tyre nuk ka një subjekt në tërsi për të zhvilluar një hulumtim për mënyrën e të bërit krim të organizuar nga ana e shqiptarëve. Në Shqipëri nga ana tjetër ka një mitizim pafund të çdo kujt. Ku Escobari, mafiozi, Totorino, i pakapshmi, Lordi, Baroni janë epitete që më shumë kanë kthyer trajtimin filozofik të krimit të organizuar si jo normal. Në sy të publikut, dikush që trajtohet si i rrezikshëm në një vend të BE-s nuk merret për bazë për shkak se ndryshe e njeh në territorin e tij, por aktiviteti i tij kryesisht në BE
është i kamufluar pasi ai është në partnership me organizatat forta kriminale. Shpjegimi më i thjeshtë i kësaj analize vjen dhe mund gjej një bazë tipike në Vlorë. Kreu i një organizate kriminale në Vlorë nuk mund gjej asnjëherë paqe me një rival brenda qytetit. Për çdo kategori krimi, armë, drogë, prostitucion, trafik qenie është njerëzore. Ai do që të jetë gjithmonë në krye. Por sa thjesht e ka të gjej aleancë dhe të pranojë çdo lloj përqindje që jep një organizatë italiane dhe kryesisht Ndrangheta. Shkojmë në Vlorë. Pikërisht në vendin ku gjithçka ekziston me aleanca. Atje ku nuk ke aleat, atje je shenjestra kryesore e të gjithë të tjerëve që operojnë në tregun e krimit, kryesisht të lëndëve narkotike. Pse lufta e rivalve është më e fortë në Vlorë? Ata janë të pamëshirshëm me njëri tjetër. Bashkëjetojnë në 616 kilometra katror me 10 grupe kriminale dhe përplasen egërsisht. Ama të gjithë në raport me krimin janë të suksesshëm jashtë kufive të vendit. Ndryshe krijojnë aleanca dhe sidomos në Itali, ku është baza e tyre kryesore dhe në qytetin e tyre nuk preferojnë asnjëherë një të tillë. Në Vlorë asnjëherë nuk bëhet paqe mes grupeve. Gjithmonë krijojnë konflikte që nuk rrjedhin vetëm prej historive të gjakmarrjeve, por rrjedhin edhe prej trafiku të drogës. Fuqia e tyre vjen kryesisht prej një lidhjeje të fortë në kohët e fundit me Ndrangheten ose klane të tjera. Në fakt të gjithë në Vlorë fillimisht përpiqen të gjejnë mënyra të ushtrimit në çdo formë të krimit, jashtë kufive të Shqipërisë, pavarësisht se zanafilla do të jetë Vlora, nga që kanë kultivimin e bimës narkotike aty apo afërsinë me detin. Kohët e fundit, grupet italiane i kanë dërguar shqiptarët drejt Spanjës për të krijuar kufi të reja dhe aty u ndodh përplasja për shkak të një territori të pashkelur më parë. Historia e viteve të fundit në Vlorë është për tu analizuar për shkak të një pasigurie që u jep të gjithëve. Ata janë në ruajtje të territorit të tyre, por në asmëri me çdo rival. Askush nuk përpiqet të krijojë një aleancë në qytet dhe është ende qyteti vetëm ku krimi vazhdon të grupohet sipas ndarjes administrative të banimit apo edhe origjinës. Vlora jep sinjale të qarta që e bëjnë policinë më të sigurt për të goditur krimin, jo për shkak të një aftësie profesionale, por për mënyrën e vetme se si është ndërtuar struktura e krimit të organizuar. Europian në Itali, tipik Ballkanas dhe i dhunshëm në Vlorë. Dy anë, një medalje që zorë se është në një veçanti në ndonjë pjesë të krimit në ndonjë qytet në botë. Sikur të gjithë të ishin bashkë, Shqipëria do të ishte vërtet në një bum kriminal dhe në një vështirësi të madhe. Edhe në Shqipëri, por për një tjetër shkak, atë të një frike të një pendese, atë të një frike të një marveshje me prokurorin, të një marveshje me shtetin, boset e krimit kanë filluar të kujdesen në mënyrë të imt për të gjithë antarët e rrjetit të tyre, kryesisht kur ata burgosen. Gjithë shka mbulohet nga boset. Kjo nuk është thjesht një histori e marë mot a mot nga boset e mafjas në Itali, të Ndranghetës, apo të rrjeteve kriminale kudo në botë. Kjo kam përshtypjen se është një ndjenjë frike e një pendese. Por aleancat në Shqipëri kanë filluar të ndryshojnë vetëm në një ka, përsa i përket vetëm antarëve të një rrjeti. Nëse do të kuptosh se si po ndryshojnë strukturat e krimit të organizuar, mjafton vetëm të kuptosh kujdesin ndaj të gjithë antarëve të organizatës nëse u krijohen probleme juridike apo financiare. Kohë më parë në grup, askush nuk kujdesej nëse arrestuheshe për një krim. Gjithçka ishte pjesë e kujdesit familjar, e aq më pak të kishe një avokat që paguaj nga vetë rrjeti. Këto gjëra as i mendoheshin. Grupi ishte për të kryer një krim, ama nëse kishe probleme me drejtsinë, gjithkush e zgjidhte vetën. Tashmë të gjithë funksionojnë si një pjesë e një strukture të vërtetë e krimit të organizuar.
kujdese në burg për të gjithë çfarë duhet. Ka një kuotë ushqimore dhe mbështetëse. Ka një pagesë për avokatin nga një person i cili kryeson këtë rrjet. Ka një mbështetje psikologjike se çfarë do që të ndodhë me familjen, ka ruajtje në antarëve të tjerë të rrjetit jashtë burgut. Gjithçka në këmbim të një besnikërie absolute gjatë dhe marrjes në pyetje. Të gjitha këto japin idenë një strukture tipike e krimit të organizuar dhe funksionimit të gjithçkaje si një aleancë e vetme në rrjet. Por ndërsa në Shqipëri to fjalë që i krimi i organizuar ka hyrë vonë, sepse gjithçka i përkiste një bande, deri para pakosh, nuk është e largët koha kur aleanca do të jenë më të mëdha, duke krijuar tipikisht gjithçka që i përket një organizimi mafios. Deri tani, vetëm kemi krijuar një ide se si shkohet drejt një grupimi të tillë. Por kjo kohë do të jetë problematike për vendin, për shkak se në Shqipëri ka në çdo kohë element të gatshëm që vetë ofrohen në struktura të tilla në çdo moment. Është një leksion i gjallë, jo vetëm për ata që militojnë në krimin e organizuar, jo vetëm ata që duan të militojnë, por është një leksion edhe për të gjithë opinionin publik. Aktualisht, për shkak të këtyre aleancave që shqiptarët dinë të bëjnë jashtë kufive, por jo brenda saj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vlerësojnë gjithmonë më shumë një bashkëpunim me Shqipërinë. Kongresi Amerikan në dekadën e fundit ka mbajtur seanca dëgjimore si për trafikun e drogës, ashtu edhe për trafikun e prostitucionit në Ballkan, ku edhe Shqipëria zë pjesën e saj. Prej disa vitesh, Departamenti i Shtetit nxjerr një raport vjetor për krimin e organizuar në Shqipëri, ndërsa investimi i tyre i drejtpërdrejt në SPAK duket se po jep një përmisim për sa i përket dënimeve të rënda, që nga viti 2000 Agjencitë e Zbatimit të Ligjit dhe Inteligjencës së Shteteve të Bashkuara janë gjithmonë më shumë të angazhuara në luftë kundër krimit të organizuar në Shqipëri. Të marra së bashku, Shtetet e Bashkuara kanë dhuruar miliona dollar për të trajnuar, pajisur dhe mbështetur forcat rajonale të zbatimit të ligjit në vend. Po pse kjo vëmendje? A është kjo një lloj alarmi? DEA vlerëson se pavarësisht përpjekjeve të kushtueshme për të frenuar rritjen e lulkuqes së opiumit në Afganistan, prodhimi gjithmonë është në rritje. Ajo për llogarit 4 deri në 6 ton heroin në muaj, të rafinuar dhe të transportuar nga Turqia përgjat rrugëve ballkanike në tregjet në Europën Perëndimore dhe Veriore, ku Shqipëria zë një pjesë të konsiderueshme. Ndërkohë që 3 vite më parë, një organizatë franceze vlerësonte trafikun e drogës së bandave shqiptare në Europë në 2 miliard dollar. Lëvizja e tyre në Amerikën Latine dhe roli ndërmjetësit kohët e fundit i kanë dhënë përparësi këtyre të fundit për të ndikuar dhe për të ofruar sa më shumë. Kohë më parë DEA zyren më të afërt me Shqipërinë e kishte në Greqi, ndërsa tashmë është afruar drejt për drejt. Askush nuk e mendonte që nga një rrugë rastësishme që daton në verën e vitit 2002, e një anije mallrash, e cila po vinte drejt Shqipërisë dhe kishte një sasi prej 200 kg kokainë dhe u kap pa mbritur në destinacion, do të ishte piknisja e një trafiku të madh. Gjithçka lidhet me të bërit aleancë. Kjo ndodh në gjithë Ballkanin në fakt, përveç Slovenisë, një vendi antari të NATO-s ku prania e krimit të organizuar në vend nuk reflektohet fare. Një vend që regjistron 1 deri në 2 vrasje çdo vit, ndërsa që nga viti 1999 është shtuar edhe Kosova si një njollë e kërkuar detyrimisht nga krimi i organizuar, i cili shërben jo vetëm si zonë e synuar për narkotikët, por edhe për kontrabandën. Departamenti Amerikan i Shtetit, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejtohej nga Barack Obama, kishte një përgjithësim për një luftë ndaj krimit të organizuar. Strategji për të luftuar krimin e organizuar transnacional. Për kufizimi, krimi i organizuar transnacional i referohet atyre shoqatave kriminale të individëve që veprojnë në mënyrë transnacionale me qëllim të marrjes së pushtetit, ndikimit, përfitimeve monetare ose komerciale tërësisht ose pjesërisht me mjetet palishme, duke mbrojtur aktivitetet e tyre në përmjet një modeli korrupsioni ose dhune, ose gjatë mbrojtjes aktivitetet e tyre të palishme për mes një strukture organizative transnacionale dhe shfrydzimit të trekstiz
ose gjatë mbrojtjes aktiviteteve të tyre të palishme, përmes një strukture organizative transnacionale dhe shfrytëzimit të tregtisë transnacional ose mekanizmave të komunikimit. Nuk ka asnjë strukturë të vetme nën të cilën veprojnë kriminalet e organizuar transnacional. Ato ndryshojnë nga hierarkitë në klane, rrjete dhe qeliza dhe mund të evoluojnë në struktura të tjera. Krimet që ata kryejnë gjithashtu ndryshojnë. Kriminalet e organizuar ndërkombëtar veprojnë në mënyrë konspirative në aktivitetet e tyre kriminale dhe zotrojnë disa karakteristika të cilat mund të përfshijnë por nuk kufizohen në. Në të paktën një pjesë të aktiviteteve të tyre ata kryejnë dhunë ose akte të tjera që kanë të ngjarë të frikësojnë ose të bëjnë kërcënime aktuale ose të nënkuptuara për ta bërë këtë. Ata shfrytëzojnë dallimet midis vendeve për çuar përpara objektivat e tyre, duke pasuruar organizatën e tyre, duke zgjeruar fuqinë e saj dhe ose duke shmangur zbulimin dhe kapjen. Ata përpiqen të fitojnë ndikim në qeveri, politikë dhe tregti nëpërmjet mjeteve korruptive dhe legjitime. Ata kanë si synim parësor përfitim ekonomik jo vetëm nga aktivitetet e palishme, por edhe nga investimet në biznese legjitime. Ata përpiqen të izolojnë si udhëheqjen, ashtu edhe antarësinë e tyre nga zbulimi, sankcionimi ose ndjekja penale përmes strukturës së tyre organizative. Kryesor në një histori krimi është ai që di të peshoj fjalën. Ai që di të peshoj kohën. Ai që di të bëj rival dhe ai që di të bëj aleanca. Sidomos pas kësaj të fundit, mbështetet gjithçka në suksesin apo mos suksesin e çdo njeriu apo çdo rrjeti. E mira është që kur kusht mos jetë pjesë e tyre. Problemi është se asnjë shoqëri në botë nuk ekziston dot pa krim, e sidomos pa krimin e organizuar. Natën e mirë dhe paçi fat.